nëse do i përdorim për këto ditë në fjalë për këto ditë. Ne pas publicitetit do të zbulojmë sekretin e ballokumeve nga një vajzë e vogël 17 vjeçë që e ka pasion gatimin. Ai quhet Kristi Janko, vetëm pas publicitetit, jo vetëm ballokumet, po edhe një ëmbëlsirë speciale. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studio, momenti që të prezantojmë tani Kristi Janku, një 17 vjeçare që ka pasion gatimin dhe sot do të sqaroj sekretin e ballokumeve që ato të janë të shishme dhe të jenë tipike elbasanllie. Përshëndetje se ka ardhur Kristi, kënaqësi që të keni këtu. Kënaqësi ime. Ka kemë suar të ballokumet. Shumë mirë ato, zë. Kënaqë? Se i fek. Po më ndjet aroma. Po unë jam nga Elbasani, kështu që gëzuar të tërve juror. Faleminderit. Sot festohet gjithë Shqipëria, jo vetëm Elbasani. Po, edhe pse traditën e kanë Elbasan. Se ja kanë vjedhur ato tjerë, ja kanë vjedhur si test apo. Kështu që ti ka mësuar mamaja ballokumet apo jo? Po, mamaja gjyshja kemi një recetë tradicionale prej Brezash, kështu që është trashëguar. Unë shoh që ballokumet nuk janë të vetme në ato pjatë aty, ka misër, ka arra. Çfarë ka tjetër? Është revania. Revania, misër, arra, palafiku, i cili është dhe me historikun, do ta shpjegoj. Është tradicionale, ajo është pjata tradicionale e ditës së verës. Më shpjego pak. Po. Atëherë dihet që ballakumja është ëmbëlsira tradicionale, të themi. Gjithashtu edhe revania, sipas historikut të hershëm në Elbasan që një javë përpara ndjeja era e ballakumeve, pasi familjet mblidheshin me njëra tjetrën, pasi do shumë kohë, të paktën jo me këto mjetet tona tani, rrasën elektrike që më radh, do shumë kohë për të përgatitur, dhe familjet mblidheshin me njëra tjetrën, gatuanin ballakume dhe më pas i pishin ose në shtëpi. Kur gatuan, po, jo vetëm. Fakt të mbledh, po. Në fakt të mbledh, të krijon miqësi të reja, është proces. Dhe që një javë përpara ndihej era e ballakumeve, më pas në darkë në datën 13 festohet duke dalë njerëzit në rrugë, në qytet. Në datën 14 e fillojnë fëmijët festën me karakafte apo zymbylla në duar. Ke vënë verore për shumë vonë? Po, po, patjetër, po. Ja ku është. Okej. Erenda. Jo, s'kam vënë po. Po mund bash dalën dyshën ndjen televizor apo do të ishte. Po, ne do të jemi verore, a? Po, po. Ne kemi thënë që vendosin vetëm fëmijët, vendosin të gjithë dhe hiqet kjo verore në momentin që shohim dallën dyshën e parë. Po. Dakord deri këtu, njerit tradicional. Po shikoj një dokumentar me dallën dyshën e mendova se mos do e heqë, prandaj. Është mbajtur kurrit. Kristi, po si realizohet ballokumja? Si bëhet? Po. Edhe a reziston shumë përderisa tham që më përpara mblidheshin një javë, po, para 14 Marsit dhe fillonin përgatitjet për ta. Normalisht dihet më përpara kishim vetëm atë rrasë, duhet të rrahur gjithkohës me dorë dhe e kalonim nga mamaja, nga gjyshja tek fëmijët për ta rrahur. Tashmë gjërat janë lehtësuar normalisht, por që për të rezistuar reziston si një ëmbëlsirë, normalisht në kushtet normale të shtëpisë, jo në lagështirë, termal. Këto janë gjëra normale, besoj se çdo njeri duhet të di për një ushqim. Të nisim me recetën, besoj. Po, duhet ta tregojmë hapa sapi recetën e famshme të atëherë kërkon 1 kg sheqer, 500 gram gjalp, por duhet të jetë gjalp plope i vjetër ose deleje. 7 deri në 8 kokra vezë duhet fshati të janë më të mirat për këtë recetë. 1 kg po gjetën sot. Po. Të tilla. 1 kg miell misri pa një grusht dhe ky grushti që hiqet zëvendësohet me 1 kg miell gruri. Gjithashtu. Do të përzier miellin misri me miellin e grurit. Po, domethënë 900 e disa gram. Sa ndodh kjo? Pse bëhet kjo përzierje? Sepse kjo bën ato kombinimin perfekt të ballakumes, që realizohet vetëm. Po, ky është sekreti që nuk dimë ne. Zëvendësimi është ndoshta. Ndoshta sepse për herë ballakumet e vendeve të tjera janë si revani, që është ndryshimi. Tjetër? Kërkon dhe finj. Atëherë të shpjegojmë pak çfarë është finja për ata që nuk e dinë. Finja është në ekran që është hizjarri. Po, hizjarri. Atëherë hizjarri i bashkuar me ujë krijon atë që quhet finj. Në një gotë me ujin e hedhim dy lugë hizjarri dhe lëmë derisa të kthjellohet. Po hirin e zjarrit ku do të gjem tani ne? E po tashti nëse doni ballakumën duhet t'i gjeni. Okej. Do xhaku. Do xhaku po ku ka xhaku? Nëse doni barbekyu nëse pishni ja u sigurova. Dhe lë derisa uji të kthjellohet. Atëherë nisim me procedurën e ballakumes, shtretet gjalpi dhe kullohet nga mbetjet e tij, pasi thamë që gjalpi vjetër lopë ose dele. Si duhet
Shkrihet në banjë mari ose në zjarr të ulët normalisht për të mos krijuar atë që quhet djegje. Më pas okay, sa të duhet të bësh si lëng, mos. Po, dhe duhet ta kullojmë atë nga mbetit e tij. Duhet të jeti vakës, të duhet acilsoj, nuk duhet të jeti nxehtë. Dhe ky gjalp i tretur bashkohet me sheqerin dhe rrihet derisa të kemi një mazë kremoze. Ama fillimisht e kemi ndezur furrën, ëh, në 180 gradë Celsius. Normalisht. Domethënë, ndezja e furrës është gjëja e parë që ne duhet të bëjmë në çdo ëmbëlsirë, në çdo pjekje që bëjmë, ndezja e furrës është ajo e para dhe është 180 gradë, përkatësisht për ballakumen. Pasi rrahim sheqerin me gjalpin e tretur, shtojmë vezët një nga një me intervale kohe 5 minuta duke e rrahur. Shtojmë një vezë, rrahim e bardha nga e tëra. Shtojmë një vezë, rrahim, shtojmë një vezë, rrahim derisa vezët të mbarojnë. Më pas shtojmë miellin dhe mielli duhet të shtuar grushta grushta, jo i tërë. Domethënë marrim një grushtë, shtojmë e përzijmë. E ka ballokumja me të rrahur dhe me grushta që e ka. Po. Dhe më pas nga finja që shpjegova, që është hiri i zjarrit të bashkuar në ujë, marrim gjysmë lëvozhgë veze. Po duhet shumë nga ky hiri i zjarrit? Jo. Hiri i zjarrit bie në fund dhe mbetet uji bashkë me shijen, themi kështu. Dhe gjysmën e lëvozhjes së vezës e marrim dhe mbushim me ujë dhe vetëm ai duhet. Aha, okay. Po ndërkohë duhet në një gotë. Po, në një gotë me ujë. Duhet pak fare sa të shijet. Dhe të aroma, që... Po. Duhet një gotë që të mos, nëse e bëjmë me shumë pak ujë, atëherë ka ndihet më tepër se duhet. Dhe më pas është ajo hileja që ta provojmë qoftë është bërë gati, duhet të ndezim sobën dhe të hedhim një copë brum të bërë gati. Në qoftë sa i shpërhapet, tretet, atëherë nuk është gati dhe ne i hedhim dhe pak miell misri. Dhe provojmë sërish deri sa masës miellin e misrit, pasi e kemi bërë gati të gjithën. Po, e provojmë në sobën e ndezur të nxehtë dhe në qoftë se shpërhapet, në qoftë se nis të hapet, atëherë nuk është gati, duhet dhe pak miell. E kuptova. Po, dhe më pas e provojmë sërish këtë, derisa e marrim produktin që ne duam, dhe më pas në tavën e lyer me gjalp, me miell ose me letër furre, vendosim topa ballakume dhe i pjekim për rreth 45 minuta, do thoja unë do... me 180 gradë Celsius dhe ose derisa të kemi ato ngjyrën e artit, i themi ne. Ato ngjyrën e bukur që ka ballakumja. Jo. Nuk ka nevojë jo, jo. Sepse në qoftë kthehet prishet forma, siç mund ta shohim. Mirë, dy sekrete zbuluam ne, që duhet të zëvendësuar nga 1 kg miell misri, një grusht të zëvendësuar me miell gruri, dhe nga ana tjetër që ndoshta jo të gjithë hiri zjarrit, që ne vendosnim në një enë me ujë. Në momentin pjesën, edhe një herë. Duhet 1 kg miell misri apo 1 kg miell gruri? 1 kg miell misri dhe i heqim një grusht dhe ky grusht i zëvendësohet me miellin e grurit. Kam që hiri zjarrit do të hidhej në një gotë me ujë dhe ai vetë precipitonte në fund të saj, kështu që ne marrim vetëm një gjysmë lëvozhgë veze dhe e mbushim. E qartë, ndërsa tek pjekja, pastaj, pasi e kemi bërë gati, duhet ta provojmë në tavë e përgatitjes, se kemi lyer me gjalë, apo ndoshta edhe me vaj. E vendosim nëse përhapet, atëherë duhet shtojmë edhe pak miell misri. Nëse jo, atëherë është gati. Po, kjo është pjesa e sobës, kjo është para pjekjes. Po. E sobës. Po. Dakord. Ja donim që ta sqarojmë edhe ballokumen që shoqërohet me revanin, me misrin, me arrat, me palafiku, po na thotë se kanë qenë çoka nga pojnza. Kemi edhe ëmbëlsira të tjera, Kristi. Përgatita disa ëmbëlsira të reja të kohës sonë, që nuk kanë lidhje në fakt me ditën e verës, pasi dita e verës përcaktohet me këto lloj ëmbëlsirash. Me shembull, nuk ka ditë tjetër. Ne konsumojmë neve në drekë ose në mëngjes, dhe këto ëmbëlsirat e tua të leta për në mbrëmje. Pse? Mirë, përpara se të kalojmë tek ëmbëlsira, nuk po shpjegove pjatën, pse duhet të kishte edhe misër dhe arra dhe fik dhe po se nuk mund ta shpjegoja dot. Atëherë, vëmend çu është do të di çgjika për sot. Do ta shijosh tani. Ajo është pjata tradicionale. Dishte çfarë po hatëm, bërse po jashtë. S'ka kuptim, ja? Kjo është pjata tradicionale ditës së verës, që do të thotë fëmijët në mëngjes, në historinë, më përpara, vite më parë, fëmijët dinin shtëpi më shtëpi që njihnin, dhe këto shtëpi i që rasin me ballakume, misër, revani dhe arra dhe palafiqë, që kanë qenë të kohës. Po vazhdo akoma këtë tradita? Jo, më duket. Kjo traditë fëmijëve jo, pasi tani me teknologjitë e tjerë me radhë, marrin telefon, urojnë dhe festojnë në shtëpi të mbyllur. Tani di cilin ballakumet edhe këtu në Facebook me foto. Të ngzuar festë. Ka qenë traditë në fakt që familje të gatuanin në shtëpi, qoftë edhe të kripurat që është pilafi dhe gjeli tradicional dhe i konsumonin këto në përparqe të qytetit.
bashkë me të mbledhur me miqtë e tyre, me familje, do me thënë konsumojnë në natyrë, ka qenë për herë si një regullë, më thonjë zë, ndërkohë që tani ne e shohim që ato i konsumojnë në shtëpi, në lokale. Këto vezët me ngjyra i realizoni juve? Ajo është për bashkë. Jo, ngjyra, sepse për bashkë janë të kuqe. Pa, nuk është, ndërsa për ditën e verës, nuk është, do të fokusojmë tek ballokumet. Ndërkohë, në Elbasan, domethënë nëse blen ballokumet tani është e sigurt që janë të bëra kështu? Si të bëra kështu? Domethënë si mënyra që ne e shpjeguam, po i bëjnë i bjen shkurt pa hije, pa gjë. Normalisht. Në Elbasan, janë, okay. Të provuar ndonjëherë ballokume që nuk është me atë shijen e vet karakteristike, edhe po normalisht si çdo vend ka pasiçëri që e bën mirë, ka pasiçëri që nuk ka arrin dot. Në Elbasan gjithë pasiçërit e bën mirë. Po. Okej, okay, kjo është. Po besoj se përderisa është tradita, të gjitha bën një lloj, të tëra bëhen ditë për ditë, nëse varet nga prodhimtaria dhe është e freskët. Tregove edhe zonja ato që po na ndjekin nga ekrani, do të kemi mundësi që ta bëjnë korrekte, perfekte. Ne shpjeguam hap pas hapi se si realizohej ballokumia, po këtu garë në shtëpinë tuaj. Nuk e di nëse mami im ka qenë duke parë tani këtë moment i ketë më shënim që ta bëj po. Nëse ke memorizuar ti, do të çojmë në fazën e çet. Duhet ta ke gati kur ti ikë pastaj ndër. Le të presim. Kristi, po këtë garën e famshme se cili zgjohet më shpejt nga gjumi mëngjesin e datës 14 mars dhe kush mbetet i fundit në gjumë, do të jetë kështu më i plagosh gjatë vitit. Realizoni ju në shtëpi. Ja. Unë i fundit ishte sot. Famshme kjo. I fundit ishte ti. Po derën e gjetëm mbyllur. Apo ja. Jo më merrën më zgjuan tani çoft vakt të bëj. Për të serën tani ëmbëlsirën tjetër? Ëmbëlsirat e tjera janë tre lloje ëmbëlsirash, është një kek i thjeshtë çokoladë, është krem brule dhe cheesecake. Cheesecake-un që ne e folëm. E kemi shpjeguar. Po, e kemi shpjeguar. Këtë me çokoladë kam qefën që të më tregosh. Po, është një kek i thjeshtë çokoladë siç e quajmë neve, e përbëhet nga vezat, ndahen dhe verdha vezë me sheqerin dhe krijohet masa kremoze, rrihen të bardha, të bashkohen bashkë, shtihet kakaoja, piqet, realizuar. Edhe kaq. Ndërsa ti krem brule, atë realizohet me të verdhat e vezëve, sheqerin, kjo rrihet derisa bëhet një masë kremoze, shtohet qumshti. Në banjomari, atëherë e përzihem dhe presim derisa të kemi një masë kremoze dhe homogjene dhe më pas. Është kremoze, e cila po ilustrohet pikërisht edhe me foto. Jo, është një kek i thjeshtë me vanilje, i marr nga sajti im, receta që po tregohet. Po. Dhe për ta përfunduar? Dhe për ta përfunduar me cheesecake-u më pas, që bazën e ka krostat kakaoje ose çokolate, për të arritur tek mbushja që është Philadelphia salsë kosi, sheqer, gelatin, dhe më pas mbushja shtresa e sipërme me fruta pyllë. Sa shumë gjëra që na ka thënë Kristi. Faleminderit shumë që ishe me ne, ishte kënaqësi. Kënaqësia ime. Edhe mirë ardhë sërish në studio. Patjetër. Kalojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.